Policia e Shkodrës ka finalizuar operacionin Drying, ku ka sekuestruar 37 kg lëndë narkotike cannabis sativa. Droga u sekuestrua në lagjën Skënderbeg në qytetin e Shkodrës. Si rezultati këtij operacioni u shpallën në kërkim dhe popunohet për kapjen e MK 25 vjeç banues në Shkodër dhe FG 23 vjeçe banuese në Shkodër. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën ku banonin dy bashkëshortët, u gjetë dhe u sekuestrua në cilësinë e provës materiale 37 kg lëndë dyshuar narkotike cannabis sativa. Sipas grupit hetimor, kanabisi pas ishte tharë, po bëhe gati të paketoj e më pas të shitej. Dyshohet se lënda narkotike do tregtohej drejt tregjeve të huaja. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër për veprën penale prodhim dhe shitje narkotikëve.